Një person mbeti i vrarë me thikë në rrugën Hamdice Noimeri në kombinat pranë shkollës së mesme Muslim Keta. Luan Koprenska, 55 vjeç, të cilin e shihni në këtë foto, u godit disa herë me thikë në bark nga dy persona pas një konflikti për motive banale. Sipas dëshmitarve, ai ishte ulur në një bar kafe kur u sulmua nga dy persona. Si autor të dyshuar të krimit, policia shpalli në kërkim Alban Hykën, të cilin e shihni në këtë foto të siguruar nga Report TV, si dhe kunatin e tij Vladimir Islami. Të dyshuari sipas policisë ka në pronësi një bar kafe në katin e parë të një pallati, ku banonte dhe i vrari Koprenska. I vëllai i viktimës në një intervistë për Report TV tregon se policia ka qenë në DNA të këtij konflikti. Sipas tij, edhe inspektori i rendit për këtë zonë ka ndërhyrë disa herë, por nuk e ka zgjidhur këtë konflikt. Te se çka ka pas konflikt me këto më fjalë? E di ai, edhe ai ka shkuar polici. Edhe ky shkotën policë. Sa probleme s'ka pas, shkota u ankohet. Te shteti vite, shteti për fuqishmi punta dha, dha si vite ai, këta japshin i dopio, ai asë sot po nëdhra. Edhe mu ndodhi vakia sot. Shkëlqim Koprenska rrëfen se e ka marrë vesh rastësisht ngjarjen ndërsa ka qenë në punë. Më tej ai shton se kërkon nga shteti vetëm drejtësi. Si ka ndodhur ngjarja sot? Un kam parë nga puna erdha në shtëpi. Dola se ashtu kishim dhe ne me këtë qunitetës, ku majnë telefon dhe shikohet tha se ka ndodhi konflikt. Erdha me qunitetës, vajta atje ishe shteti. Po, ju jeni në djeni se kush ka qenë? Ja, asë se kam i denë. Ta marrë vërsh, unë e le organeve kompetente, shteti është i fuqishëm. Qimi, që kërkoni nga shteti? Nga shteti shqiptarë, vetëm drejtësim, nuk bëhet fjallë, o Shkak për krimin sipas burimeve të policisë, dyshohet se është konflikti për shkak të zhurmës që shkaktohej në lokal. Nga ana tjetër, vëllai i viktimës thotë se konflikti ka ndodhur për një tënd të lokalit në pronësi të Islamit.